Koronavirusi vjen të prapet në institucionet të tjera të vendit. COVID-19 infekton dhe bashkinë e Kavajës. Janë plot 6 punojnës të administratës të kësaj bashkije që janë prekur nga koronavirusi. Një prej punojnësve shtruar në spitalin infektiv në Tiranë, pasi gjendja e tij shëndetësore ka qenë rënduar, kurse 5 të tjerët janë vetë karantinuar në banesat e tyre. Nuk dihet se ku mund të jenë infektuar këta punonjës, ndaj dhe epidemiologët kanë nisur të hetojnë kontaktet dhe lëvizjet e tyre. Në Shkodër nga dita në ditë po shtohet numri i rasteve të infektuarve me COVID-19. Ndërkohë që në qytet, qytetarët nuk respektojnë masat, siç janë distancimi social, vendosja maskave, apo edhe mos grumbullimi tek institucionet publike. Siç duket, në gjithë qytetin e Shkodrës, në të gjitha lagjet e qytetit të Shkodrës, kemi raste të infektuarve me COVID-19. Këtë të shtunë janë konfirmuar 9 prekur të rinj. Pjesa më e madhe janë familjarë dhe miqtë të infektuarve të mëparshëm. Edhe në Elbasan, pas marrjes në 24 orë të fundit të 19 tamponve, 4 nga ta kanë rezultuar pozitiv. Mësohet se mes të infektuarve është dhe një drejtor banke, duke regjistruar kështu një vatër të re në qytetin Elbasanit. Kujtojmë se para pak ditësh, në këtë qytet u infektua dhe një punonjëse banke, por me të prekurin e sotëm janë rastet veçuara dhe nuk i përkasin të njëjtit institucion financiar. Nga 3 infektuar të rinj kanë rezultuar përkatësisht në Korçë dhe Kurbin, të gjithë kontaktet të infektuarve të mëparshëm. Ndërkaq për herë të parë COVID prapë edhe në fshatin Kallën të Fierit, e prekura është një grua rreth 46 vjeç. Ajo për momentin është karantinuar në banesë bashku me 5 familjarët e saj.